Qëto janë qërpikët e mi. Sot jam konë te Fatka Lashes and Brows me bo një lash lift edhe brow lamination. Qëto dhe me thonë janë qërpikët e mi para se me bo lash lifting. Qysh e dini që sa ko jam të e përdorë serumin tem për mi rrit qërpikt, edhe kaq shumë mu kanë rrit, thash s'kam qare pa shku mi bo lifting. Që shkon që kjo procedura e lash lift është që ngritën qërpikt të nalt, janë një dy sena që i qesin, ki me prit pak minuta, tana në fund ta qesin edhe një ngjyrë të zezë, do me thonë hiq as nuk ki nevoj mo as mi ly qërpikt, as nuk ti dëmton qërpikt. Gjithashtu kum bo edhe brow lamination, ku i kena ngrit vetlat në formën e duhur, edhe qashtu tash rrin, edhe i kena ngjyros pak. Unë jam shumë shumë e knaqt me rezultatin e keq shërbimeve që i bona sot. Gjithashtu Fatka bon edhe qërpikt i miell, po unë fal serumit s'ko pos nevoj. Po nëse jeni të interesum për mi miell qërpikt, që to i keni do qërpikt që i ka bo.